Para qitet e mija deri dikun jam i knaqen, kam lozi ndeshe, pas taj kam pas i problem me muskujt e barkut, kam pushu ca javë, pas taj u ktheva me stërvitin edhe nuk kam ujt me loza shumë, ishte një sezon i pa fat, them kështu për mu. Niveli them është shumë pak, arsye kryesore janë kushtet këtu i qikë më të mira se në Kosovani edhe ajo e bën vetën. Sigur me pas mundësitë edhe Kosova si i kanë këtu mundësitë Shqipëri, besoj që s'kish me pas ndaj dallim të madh.